e Bardha Qëvret titullohet romani më i ri i autorit Ferizajas Shkelzen Marevci. Ky libër që sjell fakte shqetësuese për abuzimin me droga nga të rinjt, pretendon parandalimin e kësaj dukurie negative që sipas autorit ka marrë për masa të mëdha këndej. Marevci, njohës i fushës së sigurisë, tregoi se ky libër nëpërmjet personazheve të shumta jep shpjegime të mjaftueshme se si një i ri fillon të bëhet përdorues i drogës. Siç dihet, letërsia, vlerat e letërsisë ta japin mundësinë që ti më ushpreh më mirë se sa një libër hulumtues që është puro hulumtues. Megjithatë, edhe pse është roman, kam intervistu edhe jam taku edhe kemi komentu e bisedu gjatë me familjarët narkomanëve dhe me narkomanë, me psikolog dhe sociolog, me gardian burgjesh edhe policë, zyrtarë policorë. Arsyeja pse kam biseduar me këta njerëz, sepse një narkoman bjen në dorën e krejtëve kapak. Nëse është në burg, derisa të bjen në burg, bjen në dorën e policisë, do thotë ka hetime. Ndërsa në momentin që bjen në burg, kam qenë në dorën e gardianëve të burgjeve. Po nëse nuk është as në burg, as në hetime, është në familje, në mesin e familjarëve të tij, ose është duke u trajtuar tek psikologët, edhe ka ndosht prej secilit me marrë mendime. Atëherë, libri në ngjarjet e tij edhe në vërejtje këtu do të thotë në sharrim e kam dhënë se personazhet dhe ngjarjet bazohen krejtësisht në fiksione letrare, ndërsa emocionit që ofron libri janë në përjetime të vërteta tek ata që i kam vetë, i kam pyetur, po pastaj i kam përkthy me letërsi edhe ka dal një roman i bukur mendoj i cili ka goxha elemente parandaluse. Autori romanit e Bardha Qëvret Shkelzen Marevci shprehet i shqetësuar për mos funksionimin e trekëndshit, prind, shkoll dhe polici, për ta parandaluar këtë dukuri negative që tashmë sipas tij ka përfshirë moshat më të reja. Rinia dyqysh ka met e lanë pas dore. Shpesher gjatë debateve të mia edhe komunikimeve me qoftë krerët e policisë apo zyrtarë policorë, qoftë krerët e arsimit apo zyrtarë të arsimit komunal të ministrisë, me njerëz, me shoqëri civile e tjerë, e kam vrejt një tendencë e cila mundohet të shpërndaj, do të ta hjek prej vetit se cili përgjëtsin, nuk është përgjëtsia jam, ja nuk është ajo, dhe këtu kësha dasht me spjegu se qysh, se ku, cila është për kush e ka përgjegjësinë për me parandalu këtë dukuri. Mendoj që është një trekëndsh i cili lidhet familje, do të thotë prind, organet e rendit, edhe ministria e arsimit apo drejtoritë e arsimit. Ky është trekëndshi që nëse funksionon çu duhet, mendoj që niveli i parandalimit ka më ngrit shumë edhe trit kanë me jetu më sigurt nga kërcënimet e kësaj dukurie jashtë zakonisht shkatruse për këtë kategori. Po në rend pare kësha rendit familjen, prindrit. Nëse aty të dështon, policia mirë të kotë, drejtorit apo mësimdhansit mirë në kotë, mirë po dhe këta kanë përgjëtësi goxha. Edhe tash nuk e kem kohë në asë luksin që ta bartëm në përgjëtësin të aqesëm prej njënit të këtjetri. Por duhet me u bashku edhe duhet me fillu seriosisht me punu kundër kësaj dukurie, sepse me të vërtet, sot për sot, në Kosovën të ndvogël, rëziku i vetëm dhe maj madhi rëzik është prej drogës. Autori Marevci tha se ky roman në ratë të parë u dedikohet moshave 13 deri në 20 vjeç, pastaj janë prindrit dhe zyrtar të shkollave e organeve të rendit. A njoftoj se 90% e librit do të shpërndahet falas, kryesisht në për bibliotekat të shkollave, tek organet e rendit si dhe në tjera institucione. U bëhet ditur se botimi këti libri u mundësua nga Komuna Ferizajt.